Shqiptarët shpenzojnë një pjesë të konsiderueshme të ardhurave të tyre mujore për ushqim, gati 4 herë më shumë se sa një familje mesatare në Bashkimin Evropian. Të dhënat e Instatit për vitin e kaluar tregojnë se një familje me 3 anëtar në Shqipëri i kushton ushqimi rreth 38.000 lekë në muaj, ose 40% e të ardhurave mujore mesatare. Në krahasim, një familje e ngjashme në Bashkimin Evropian shpenzon rreth 13% të ardhurave, ndërsa në vendet e rajonit kjo shifër mbetet në 35%. Kjo tregon se diferenca nuk vjen nga sasia apo cilësia e ushqimit, por kryesisht nga çmimet më të larta të tregut shqiptar. Shpenzimet për ushqimin nuk janë të njëjta në të gjithë vendin. Sipas të dhënave, Tirana është qyteti më i shtrenjtë, ku një familje me 3 anëtar shpenzon mesatërisht 108.000 lekë, ose 17% më shumë se mesatarja kombëtare për 93.000 lekë. Diferenca reflekton kostot më të larta të jetesës në kryeqytet, si dhe ndikimin e turistëve që rrisin kërkesën gjatë sezonit veror. Gjithashtu, analiza e shpenzimeve vitin e kaluar tregon se konsumimi i ushqimeve dhe pijeve jo alkolike udhëhoqi inflacionin me rritje më të ndjeshme gjatë muajve të verës. Ekspertët ekonomistë e lidhin këtë fenomen me rritjen e numrit të turistëve që kanë ndikim të drejtë për drejtë me kërkesën dhe çmimin e produkteve ushqimore. Sipas Instat, kjo situatë tregon se shqiptarët po përballen me presion të lartë financiar për nevojat bazë, ndërkohë që niveli të ardhurave nuk është në përputhje me çmimet e tregut, duke bërë që një pjesë e madhe e buxhetit familjar të shkojë për ushqim.